Po ndërkohë Ledion ka patur reagim nga liderët botërorë sa i përket këtij atentati, këtij sulmi ndaj kandidatit për Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të kryesuar shtëpinë e bardhë, por edhe nga vetë politika shqiptare, ndërkohë që politikanët shqiptar kanë dënuar një zëri atentatin ndaj ish-presidentit Donald Trump. Presidenti i Republikës Zoti Bayram Begaj shprehu keqardhjen e tij mbi tentativën për vrasjen e presidentit Donald Trump gjatë një mitingu elektoral në Pennsylvania. Presidenti Begaj dënoi ashpër këtë sulm dhe çdo formë të dhunës politike që nuk ka vend në demokraci. Mësova me keqardhje lajmin e tentativës për vrasjen atentatin ndaj presidentit Donald Trump. I uroj shërim të shpejtë presidentit Trump dhe ngushëllimet të sinqerta për humbjen e jetës një personi të pafajshëm. E dënoj më ashpër për këtë sulm dhe çdo formë të dhunës politike që nuk ka vend në demokraci, u shpreh presidenti i Republikës Begaj në llogarinë e tij në rrjetin X. Po ashtu edhe kryeministri Edi Rama u shpreh se është shqetësuese të shohësh një kandidat për president të SBA-ve që qëllohet gjatë një tubimi dhe se dëgjosh që një pjesëmarrës ka vdekur dhe disa të tjerë janë plagosur. Kjo është një tragjedi për botën demokratike. Mushlimet e mia shkojnë për ish-presidentin Trump dhe familjen e tij. Ne të gjithë shpresojmë që kjo ngjarje të mërshme do të bashkojë Amerikën dhe të gjithë njerëzit e botës demokratike kundër çdo lloj forme dhune. Ndërkohë presidenti i Partisë së Lirisë Ilir Meta shkruan se dënoi me ashpërsinë më të madhe sulmin me armë ndaj ish-presidentit Donald Trump, i cili për fat të mirë i shpëtoi atentatit në Pennsylvania që fatkeqësisht shkaktoi një viktim të pafajshme. U bashkojmë lutjeve për familjet që humbën të dashurit dhe për shërimin sa më shpejt të ish-presidentit Trump, i cili mori një plumb për shkak të ideve dhe vizionit të tij për të bërë Amerikën sërish të madhe. Solidaritetin e plot për presidentin Trump, të cilit i uroj sa më parë të rikthehet dhe më i fortë në betejën e tij të pandalshme për mbrojtjen e vlerave të SBA-ve dhe kombit mik amerikan.